Policia lokale dhe Fnsh-ja Shkodër shpëtuan 2 të mitur dhe një 60 vjeçar të mbetur të bllokuar si pasojë e vërshimit të ujërave të lumiqir. Përmes një telefonate në sallën operative të DVP-së Shkodër, është kërkuar ndihmë pasi 2 të mitur kishin mbetur të bllokuar në ujërat e lumiqir poshtë urës së bardhajve. Në zonën ku kërkuan ndihmë, shkuan shërbimet e policisë lokale dhe grupi emergjencave të Fnsh-së Shkodër. Ata u angazhuan në operacionin e shpëtimit dhe arritën në kohë të nxjerrin nga uji 2 fëmijët e moshës 14 vjeçare, si dhe shtetasin FG 60 vjeç, i cili kishte shkuar për t'i ofruar ndihmë fëmijëve. Tre të shpëtuarit janë dërguar në spitalin rajonal Shkodër për kontroll dhe janë në gjendje të mirë shëndetësore.